Horoskopi ditor për sot, 12 dhjetor 2025. Dashi. Sot energjia juaj dinamike amplifikohet nga Marsi në shenjën tuaj, duke krijuar vrull në projektet personale. Mund të ndjeni një rritje të vetbesimit në përballimin e përgjegjësive në punë. Komunikoni idetë tuaja qartë, pasi fjalët tuaja kanë fuqi sot. Dikush i afërt mund t'ju surprizojë me një gest kuptimplot, duke forcuar lidhjet. Financiarisht, është e mençur të kontrolloni 2 herë detajet përpara se të vazhdoni me investimet. Sa i përket shëndetit, kanalizoni entuziazmin tuaj në aktivitet fizik, i cili mund të ndihmojë në uljen e stresit. Marrëdhëniet lulëzojnë ndërsa shprehni ngrohtësi. Megjithatë, keni kujdes të mos i mbingarkoni të tjerët me entuziazmin tuaj. Merrni pak kohë për të ushqyer anën tuaj krijuese, pasi frymëzimi është në kulmin e tij. Koha e mbrëmjes ofron një shans për reflektim të qetë ose lidhje romantike. Konsideroni vendosjen e objektivave realiste për pjesën tjetër të muajit, duke rritur efikasitetin. Përqafoni përvoja të reja, por qëndroni të bazuar në vendimet tuaja. Qëndroni të hapur ndaj mundësive të papritura, pasi ato mund të çojnë në aventura emocionuese. Demi. Energjia kozmike ju inkurajon të përqendroheni në rritjen personale. Durimi juaj shpërblehet në vendin e punës, ku të menduarit strategjik çon në sukses. Dita e sotme është ideale për të trajtuar projekte afatgjata dhe vendosmëria juaj natyrore siguron përparim të qëndrueshëm. Çështjet financiare kërkojnë vëmendje. Merrni në konsiderat rishikimin e buxheteve për të rritur stabilitetin. Marrëdhëniet ndërpersonale lulëzojnë ndërsa Venusi mbështet komunikimin harmoni. Eksploroni mënyra të reja për të shprehur dashurinë dhe vlerësimin, duke forcuar lidhjet intime. Aktivitetet e kohës së lirë sjellin gëzim, prandaj gjeni kohë për hobi që i vlerësoni. Ekuilibri është çelësi. Mos harroni të jepni energji të barabartë relaksimit dhe produktivitetit. Shëndeti juaj përfiton nga praktikat rutinë dhe të vetëdijes. Lajmet e papritura mund të kërkojnë një mendësi fleksibile, por natyra juaj e bazuar ju mban të përgatitur. Mbrëmja përgatit skenën për një takim komod me të dashurit. Reflektoni mbi arritjet dhe vendosni qëllime të ardhshme. Përqafoni ndryshimin pasi ai rrit evolucionin personal dhe profesional, duke ju çuar në shtigje të reja emocionuese. Binjakët. Yjet rreshtohen për të rritur aftësitë tuaja të komunikimit, duke e bërë atë një ditë ideale për bashkëpunime dhe negociata. Sharmi dhe zgjuarësia juaj tërheqin vëmendje pozitive, duke forcuar marrëdhënie. Në punë dalin ide inovative dhe përshtatshmëria juaj i bën përshtypje kolegëve. Diskutimet financiare përfitojnë nga mendja juaj analitike. Sigurohuni që të gjitha marrëveshjet të rishikohen plotësisht. Ndërveprimet shoqërore sjellin gëzim. Merrni në konsiderat planifikimin e një takimi në mesjavë me miqt ose kolegët. Aventurohuni në interesa të reja ndërsa mundësitë të mësuarit janë të shumta. Sa i përket shëndetit, qartësia mendore përmirësohet me pushim të mjaftueshëm dhe një dietë ushqyese. Perspektivat romantike shkëlqejnë në ndikimin e Venusit, shprehni ndjenjat tuaja për të forcuar lidhjet. Qëndroni proaktiv në menaxhimin e detyrave të vogla për të shmangur ndjenjën e mbingarkesës. Përqafoni spontanitetin këtë mbrëmje. Mund të hasni një surprizë të këndshme. Kërkoni reagime mbi projektet personale, pasi ndihmon në përmirësim. Ndërsa mendoni përpara, qëndroni të pranishëm për të shijuar plotësisht momentin. Besojini instinkteve tuaja, ndërsa ato ju udhëzojnë drejt përmbushjes së aspiratave tuaja. Gaforria. Hëna në shenjën tuaj amplifikon ndjeshmërinë, duke krijuar një ditë të përshtatshme për vetanalizë dhe depërtim emocional. Jepini përparësi kujdesit për veten për të përballuar emocionet e larta dhe për të shmangur mbingarkesën. Progresi profesional mund të duket i ngadaltë, por durimi çon në shpërblime afatgjata. Në çështjet personale, angazhoni të dashurit në dialogje të përzemërta për të rritur mirëkuptimin. Këshillohet kujdes financiar. Përqendrohuni në kursim në vend që të shpenzoni në mënyrë impulsive. Daljet krijuese ofrojnë lehtësim fantastik të stresit. Prandaj merrni në konsiderat angazhimin në hobi artistike. Çështjet shëndetësore kërkojnë vëmendje ndaj mirëqenies suaj emocionale, duke gjetur ekuilibrin përmes meditimit ose jogës. Mund të lindin oferta të papritura. Vlerësojini ato me kujdes para se të vazhdoni. Mbrëmja fton mbledhje familjare. Përqafoni atmosferën edukuese për të forcuar lidhjet. Reflektoni mbi dëshirat tuaja dhe hartoni hapa për të arritur ambicjet personale.
Mos harroni, veprimet e vogla çojnë në ndryshime të mëdha. Ndërsa dita përfundon, jepini përparësi pushimit, duke lejuar mendjen tuaj të rimbushet në mënyrë paqësore për ditët në vijim. Luani. Energjia juaj rrezatuese tërheq mundësi sot, veçanërisht në ndjekjet krijuese. Prania juaj karizmatike është e papërmbajtshme, duke e bërë atë një kohë të shkëlqyer për ngjarje rrjedhëzimi. Profesionalisht, aftësitë tuaja udhëheqëse shkëlqejnë duke frymëzuar shokët e ekipit. Megjithatë, ruani për ulësinë për të nxitur bashkëpunimin. Fitimet financiare janë të mundshme ndërsa investimet piqen. Rivlerësoni prioritetet për të rritur prosperitetin. Romanca favorizohet në ndikimet aktuale. Planifikoni një dalje të veçantë për partnerin tuaj. Nga ana shëndetësore, ruani rutinat e fitnessit dhe hidratohuni në mënyrë adekuate. Kalimi i kohës cilësore jashtë rrit vitalitetin tuaj. Qëndroni të hapur për të mësuar nga përvojat e të tjerëve, duke pasuruar udhëtimin tuaj personal. Ndërsa vetbesimi juaj është në rritje, balanconi vetbesimin me dëgjimin. Mbrëmja sjell një shans të përsosur për të çlodhur me miq të çmuar. Reflektoni mbi arritjet dhe merrni në konsiderat vendosjen e objektivave të reja ambicioze. Kini kujdes nga teprimi, duke synuar moderimin. Përqafoni sfidat e reja ndërsa ato rrisin rritjen personale, duke përgatitur skenën për sukseset e ardhshme dhe aventurat e këndshme. Virgjëresha. Efikasiteti është aleati juaj sot, duke i çuar detyrat drejt përfundimit me sukses. Mendja juaj analitike shkëlqen në zgjidhjen e problemeve, duke e bërë ditën e sotme ideale për trajtimin e çështjeve komplekse. Në punë, vëmendja juaj ndaj detajeve është një aset, por shmangni mendimin e tepërt për pengesat e vogla. Strategjitë financiare marrin një shtys kur i shikohen me një qasje metodike. Emocionalisht, përqendrimi në vetëpërmirësim forcon marrëdhëniet. Dëgjimi i vëmendshëm nxit lidhje më të thella. Shëndeti dhe mirëqenia përfitojnë nga një rutinë e disiplinuar, duke nxitur mirëqenien e përgjithshme. Merrni kohë për reflektim të qetë për të rimbushur bateritë tuaja mendore. Çështjet familjare mund të zgjidhen përmes komunikimit të menduar mirë. Mbrëmja sjell mundësi relaksimi. Kënaquni me një kalim kohe të preferuar për të çlodhur. Angazhohuni në një dialog kuptimplot me një person të besueshëm, duke ndezur frymëzim. Qëndroni elastik përballë ndryshimeve të papritura. Përshtatja me hir siguron përparim të vazhdueshëm. Përqafoni potencialin tuaj të brendshëm, duke e kanalizuar atë drejt përmbushjes së qëllimeve personale. Besoni në aftësitë tuaja për të përballuar çdo sfidë pa probleme. Peshorja. Ekuilibri është thelbësor pasi energjitë qiellore inkurajojnë harmonizimin e interesave personale dhe profesionale. Përpjekjet bashkëpunuese sjellin sukses sot. Sigurohuni që çdo zë të dëgjohet në mjediset e ekipit. Diplomacia hap rrugën për rezultate pozitive në biseda të vështira. Stabiliteti financiar përfiton nga shqyrtimi i kujdesshëm dhe rregullimi i zakoneve të shpenzimeve. Ndjekjet romantike lulëzojnë në ndikimin e Venusit, duke nxitur dashurinë dhe mirëkuptimin me partnerin tuaj. Ngjarjet shoqërore ofrojnë lidhje të këndshme, duke energjizuar shpirtin tuaj. Jepini përparësi kujdesit për veten mes agjendës suaj të ngjeshur për të ruajtur ekuilibrin. Angazhimi në aktivitete të vetëdijshme si meditimi ose shkrimi i ditarit sjell qartësi. Mbrëmja fton përvoja kulturore. Merrni në konsiderat pjesëmarrjen në një ekspozit arti ose koncert. Përqafoni mundësitë për të mësuar dhe rritur, duke zgjeruar horizontet personale. Qëndroni të hapur ndaj reagimeve, duke i përdorur ato për përmirësime konstruktive. Shprehni mirënjohje për ata që ju mbështesin në udhëtimin tuaj. Ndërsa dita përfundon, reflektoni mbi paqen e brendshme dhe punoni drejt arritjes së harmonisë së qëndrueshme në aspektet e panumërta të jetës. Akrepi. Intuita juaj është një udhërfyes i fuqishëm sot, duke ofruar njohuri për situata komplekse. Në punë besojini intuitës suaj. Marrja e vendimeve të guximshme mund të çojë në përparime të rëndësishme. Angazhohuni me kolegët duke përdorur ndikimin tuaj natyror për të nxitur bashkëpunimet. Financiarisht është një ditë e shkëlqyer për planifikim strategjik. Merrni në konsiderat me kujdes investimet e ardhshme. Marrëdhëniet personale mund të kërkojnë ndershmëri dhe transparencë. Ndarja e mendimeve të brendshme forcon lidhjet emocionale me të dashurit. Nga ana shëndetësore, balanconi ushtrimin fizik me pushim të mjaftueshëm për të rimbushur energjinë tuaj. Përpjekjet krijuese sjellin frymëzim, duke nxitur projektet personale.
Momentet e mbrëmjes ofrojnë kohë për vetanalizë, duke ndihmuar në vetëzbulimin. Shmangni teprimin, ruajtja e moderimit promovon mirëqenien afatgjat. Lëreni kuriozitetin të shtyjë eksplorime kuptimplote në përvoja të reja. Vendosni qëllime realiste dhe të arritshme dhe ndiqini ato me vendosmëri. Praktikimi i vetëdijes kultivon durimin, duke rritur ndërveprimet. Përqafojeni transformimin ndërsa ai përputhet me vlerat tuaja thelbësore. Besoni se ndryshimi çon në vetëkuptim më të madh dhe sukses në të ardhmen. Shigjetari. Universi inkurajon eksplorimin, duke zgjeruar horizontet tuaja si intelektualisht ashtu edhe emocionalisht. Përqafoni mundësitë për të mësuar, ndërsa mendja juaj thith informacione të reja pa mundim. Ndjekjet aventureske sjellin gëzim. Planifikoni një aktivitet në natyrë për të fuqizuar shpirtin tuaj. Profesionalisht, pikpamja juaj optimiste frymëzon ata përreth jush, duke nxitur një mjedis pune ngritës. Stabiliteti financiar kërkon një rishikim të shpenzimeve. Rregullimet e buxhetit sigurojnë rehati. Përpjekjet romantike përfitojnë nga kreativiteti juaj. Gjeni mënyra unike për të shprehur dashuri. Shëndeti përfiton nga një rutinë e larmishme. Provoni të përzjeni stërvitjet për t'i mbajtur ato tërheqëse. Ndërveprimet shoqërore lulëzojnë në ndikimin e gjerë të Jupiterit, duke i bërë lidhjet më të thella dhe më kuptimplote. Mbrëmja lejon relaksim. Shfrytëzojeni këtë kohë për vetanalizë ose argëtim të lehtë. Besoni në udhëtimin që po zhvillohet, duke qenë të hapur ndaj vendit ku ai çon. Mbani qëndrimin tuaj pozitiv, pasi ai tërheq individ dhe perspektiva me të njëjtat mendje. Lejoni që përvojat e sotme të pasurojnë kuptimin dhe vlerësimin tuaj për tapetin e larmishëm të jetës. Britsjapi. Energjitë e sotme favorizojnë strategjinë afatgjat, duke ofruar qartësi në aspiratat e karrierës. Qasja juaj e bazuar siguron përparim të qëndrueshëm, shfrytëzoni këtë për arritje të rëndësishme. Sfidat që lidhen me punën kërkojnë qëndrueshmëri. Përqafojini ato si hapa drejt suksesit. Përpjekjet financiare përfitojnë nga planifikimi praktik. Rishikoni investimet për përfitime afatgjata. Në marrëdhënie, komunikimi i hapur nxit mirëkuptimin e ndërsjell, duke forcuar lidhjet. Nga ana shëndetësore, balanconi angazhimet e punës me kohën për kujdesin ndaj vetes dhe reflektim. Vitaliteti rritet përmes pushimit të mjaftueshëm. Prioritizoni gjumin për funksionim optimal. Mbrëmja ofron një mundësi për dialog konstruktiv me të dashurit, duke forcuar lidhjet emocionale. Kreativiteti praktik rrit projektet personale, duke dhënë rezultate të dobishme. Përqafoni mundësitë për rritje që sjellin përfitime në të ardhmen. Besoni në aftësitë tuaja për të kapërcyer pengesat, duke reflektuar mbi arritjet e kaluara si karburant motivues. Përputhni veprimet me vlerat, duke ruajtur integritetin. Ndërsa dita mbaron, merrni në konsiderat mënyra për të ushqyer aspiratat dhe vizionin tuaj për zhvillim personal dhe sukses. Ujori. Tema e sotme është inovacioni, pasi Urani stimulon kreativitetin tuaj. Eksploroni zgjidhje jo konvencionale për sfidat, veçanërisht në mjediset profesionale. Sesionet bashkëpunuese të shkëmbimit të ideve nxjerrin në pah perspektivat tuaja unike, duke nxitur progresin. Financiarisht, miratoni një qasje të re për të forcuar kursimet. Marrëdhëniet përfitojnë nga mendjehapuria. Përqafimi i diversitetit forcon lidhjet. Angazhimet shoqërore sjellin ide dhe mundësi interesante për rritje. Shëndeti përfiton nga përshtatja e teknikave të reja të mirëqenies, duke integruar ato në rutina për një vitalitet të përmirësuar. Mbrëmja ofron një shans për biseda të thella me miqt, duke gjeneruar njohuri të reja. Kultivoni durimin me situatave dinamike, duke ruajtur qëndrueshmërinë përmes ndryshimit. Instinktet tuaja humanitare shkëlqejnë. Merrni në konsiderat angazhimin në iniciativa vullnetare, duke kontribuar pozitivisht në komunitet. Qëndroni fleksibël, pasi përshtatshmëria është çelësi për të lundruar me sukses energjitë e sotme. Lejoni që shpirti juaj i pavarur t'ju udhëheqë drejt shtigjeve emocionuese të vetëzbulimit. Besoni në fuqinë transformuese të mendësisë suaj inovative për të ushqyer perspektivat e ardhshme. Peshqit. Intuita dhe empatia ju udhëheqin sot, duke ju dhënë një pasqyrë të thellë të nevojave dhe emocioneve të tjerëve. Besojini instinkteve tuaja kur lundroni në ndërveprimet personale dhe profesionale, pasi ato çojnë në rezultate harmonike. Kreativiteti rritet, kanalizoni këtë në projekte artistike ose imagjinative.
Stabiliteti financiar favorizohet kur vendimarrja e kujdesshme informon investimet. Marrëdhëniet lulëzojnë përmes mirëkuptimit dhe dëmshurisë. Ndani ndjenjat tuaja për të thelluar intimitetin. Shëndeti kërkon një qasje të ekuilibruar ndaj mirëqenies mendore dhe fizike. Praktikat e vetëdijes ndihmojnë në ruajtjen e ekuilibrit. Koha e qetë për reflektim harmonizon botën tuaj të brendshme, duke promovuar paqen. Tërheqja në mbrëmje nga nxitimi dhe përqendrimi në relaksim rigjallëron. Angazhohuni në aktivitete medituese, duke nxitur rritjen shpirtërore. Përqafoni thjeshtësinë në rutinë, duke lejuar hapësirë për eksplorim krijues. Besoni në proces dhe lironi kontrollin, duke e lënë jetën të shpaloset natyrshëm. Mundësitë për sipërmarrje të reja paraqiten, qasuni me një zemër të hapur dhe kuriozitet. Lëreni empatin të udhëheqë rrugën tuaj dhe të ushqej lidhjet me dashuri dhe butësi. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.